Reforma territoriale, e cila do të jetë një nga pikat më të rëndësishme të punës së qeverisë, nuk do të jetë thjesht një ndryshim kufish. Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor, Ervin Demo, tha se kjo reformë do të ndërtohet mbi të dhëna konkrete për të garantuar një qasje sa më të saktë dhe afatgjatë. Ai tha se për reformën territoriale kanë ngritur një komision parlamentar. Procesi do të nisi pasi brenda pak ditësh e do të jetë transparent. Nuk duhet ta përcaktojmë si një proces që thjesht ndryshon kufijt. Reforma territoriale duhet të bazohet në të dhëna dhe në eksperiencën që tashmë kemi nga ajo që ka ndodhur në territor, tha Demo. Ndërkohë 61 bashkitë e vendit do të administrojnë në total rreth 1.2 miliard euro nga të ardhurat e tyre dhe nga fondet e buxhetit të shtetit, çka rrit përgjegjësinë e pushtetit vendor në investimet publike. Përfitimi i bashkive do të jetë rreth 1.2 miliard euro. Kjo kërkon më shumë përgjegjësi dhe fokus nga bashkitë. Fondi prej 20 milion eurosh nga Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilin qeveria ka vendosur ta përdor për fuqizimin e bashkive në logjistikë dhe infrastrukturë bazë, sidomos në referim të situatave të fundit me përmbytjet, do të jetë një ndihmë e rëndësishme për pushtetin vendor, ka thënë Demo. Ministri paralajmëroi gjithashtu dy nisma të tjera me rëndësi, veçanërisht në aspektin digjital, ofrimin e shërbimeve lokale online përmes platformës e-Albania, si dhe integrimin e sistemit të menaxhimit të financave.